Në misionin rënjët tona kemi të pranishëm edhe aktivistin dhe instrumentistin e kësaj treve, zotëri Eset Matoshi. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në misionin rënjët tona. Faleminderit, përshëndetje edhe juve. Ju jeni edhe instrumentalist dhe aktivist i dalluëm, i cili keni prezentue këtë trev në për festivalet të ndryshme. Qka mund të në thoni për këte? Po, unë si instrumentalist kam fillu të merrem qysh në moshën e re. Edhe me qenë se kam pas sukses në sajet punës time që kam borë, edhe në sajet të etnomuzikologëve, Recep Munishit, Ndjerit Bahtir Shëhullit, Shaqir Hasit, Besadë Bacës Shaq, Shaqir Hutit, instrumentalistit më të dalluar që është në truje tona sot. Onë vi prej fshatit Gmic, një fshat Kodrinero Malor, që është në kufi me Serbin, do të thënë Kosovën Lindore. Me profesion jam punëtor e arsimit, profesor historis, por krohas punës time që bëj profesionale, jam edhe një adhuruës i flakt i folklorit tonë shqiptarë. Pse e bëj këtë? E bëj për arsye se kultura është ajo që përcakton dinitetin tonë kombëtar. Fjallën kulturë kuptojnë krimtarin të në shpirtrore për dhe atë materiale. Funën që e kom bërë qenë nga bankat e para shkollore, unë kom marë pjesë në për festivalet ndryshme, kombëtare edhe deri të ato ndërkombëtare. Në vendin ku jetoj dhe punoj, përpiqem me çdo kusht që edhe vetë misioni që e manë titullin rojë tona të lindin pipa, jo të thohen si që po thohen. Këtë po thohen munges të ujë që nuk u bije fare. Përpiqem gjithë ku do që jem edhe prezentohem me instrumentet e mija frimore apo aerofonike, që në atë mes ku jam aty të ngjalli sa da ku do pak të brezi rrisit ashtë atat moshurit dhe që kanë kalu atë fazë, që ata të kthehen rrëjve tona. Fylli edhe kavalli, instrumente frimore që ju i përdorni, dhe me thonë janë instrumente që simbolizojnë folklorin tonë. Sa të motivojnë këto për t'i përdorë në melodit tuaj? Po, motivimi i tyne për mua është shumë i madhë. Se në treven ku kemi jetu na, ma shumë është përdorë instrumenti si sa kongar. Kënga është përdorë pak ma rrallë për shkak se kongëtarë nuk ishte asë sa është dashtë, apo këtë në treva tjera, por instrumentalistë kështë shumë. Në shtëpi tona, në vendet ku ne kemi jetue, nuk ka pas shtëpi që nuk i ka pas të varur një parë apo dy parë kavala, e më s'flasim për mezhnita, e pipë gjatë ndryshme, e fyjit ndryshme, të cilet prej gjdo shtëpi një ose dy kanë qenë mjeshtër të tyre. Edhe kjo më ka motivu mua se si vogël në përdarshma cilët sidomos u përdarshin edhe në për nejat e udave tona sidomos ditëve gjata dimit. Këto instrumente në përdor shumë, unë aty ku morë ato atë dashurin dhe i këtyre instrumenteve edhe me të sot jetoj. A keni të vështirë t'i siguroni gjitha këto instrumente të cilat ju duen? Ja, vështirë që kemi, se tash kemi mjeshtër, kemi mjeshtën Shaqir Hoti, në cilën e përshëndes shpirt njështë, dhe i cili të një jetën ja kushtoj instrumenteve tona për cilat jo mënë profesionit. A ka dhe mjeshtër tjetër a veç Basi Shaq? Jo, instrumenteve të cilat unë i përdore është veç Basi Shaq, ka të tjerë, për të një velit t'i s'ka. Nuk ka. Dhe të tëtë sigurimi këtë instrumenteve nuk është i vështirë, për kundra zë është shumë i mirë veç ata që dorën me punu në këtë drejtën. Cili është mendimi juaj për emisionin Rënjët Tona? Ju thatë edhe më herët në keli shumë të bukur, po... Po, kjo emision
është me të vërtetë që i madhëorë është. Po mjerë e që është i rallë, herë një artë. Pa të shikoj muzikë tira që fare shohër në për emisionin tënë, po komendej në për mediumin tënë publik të Kosovës, rëtë të kënë, e të krahasosh, ta salë shohën e muzikë folklorit edhe sa gjëndrave tjera të cilat nuk na përkasin fare dignitetit tonë kombëtar, kjo është diçka për të çudit, po do të vazhdojmë në të ardhmen, besoj se do të ndryshoj këtë gjë. Është i pranishëm. Ky emision të çdo shikues që përcjell këtë emision, emision është shumë i pranishëm, i qelluar, i pëlqyer nga të gjithë, edhe ju uroj punë të mbarë e të mirë, edhe ky emision të vazhdoj me një kohë pa kufishme. A kemi kënaqësinë të dëgjojmë një ekzekutim nga ju me kavallës me fill këtu në këtë emision? Unë në këtë emision kam menduar dy melodi me ekzekutues bashkë me djalin tim, se tash edhe atë e kam spaku që të rojtë e mija, kam ujit diçka dhe kam gjendë një talent të këti drejtimi edhe dhe të dëgjojnë. Faleminderit shumë për bisedën, zotri Eseti. Atër me kënaqësi, Eset Matoshi me të birin do të ekzekutojnë një melodi instrumentale.